Studio këtë radhë në rubrikën Opinion. Do të kemi tani lidhje të drejtë për drejtë me Skype me profesor Artan Fugën. Profesor Fuga, përshëndetje, kënaqësi si për herë komunikimi. Përshëndetje profesor. Mirëmbrëma, ju përshëndes. Faleminderit për ftesën tuaj. Nisim të bisedojmë nga disa çështje që kanë pasur një farë impakti në diskutimin publik dhe që kanë bënë me Covidin, me pandeminë. Pra, së pari është mbritja e vaksinës, nisja e vaksinimit në Shqipëri, ku pati shumë pyetje në lidhje me atë se nga vinte vaksina, a duhet bërë transparencë plot në lidhje me mbritjen e saj, e të tjera pyetje si këto. Ju keni ndarë një mendim si pas e cilit sa më transparente të ishte gjithçka, aq më shumë besim do krijojë te publiku dhe kundërta, apo jo? Po, un jam shprehur për këtë, por në rrjetet sociale shumë pak. Gjithsesi, un dua të them këtë gjë që në momentin kur fuqia publike, pra shteti, ndërmerr detyrën e tij, misionin e tij që të ruaj shëndetin publik, pra edhe duke vënë në shërbim të këtij shëndeti vaksinën, këtu nuk është më një problem as biologjik, as vetëm epidemiologjik, po është edhe një problem politik, është një problem i raportit të shtetit me shoqërinë, dhe nga kjo pikpamje ka vend për arsyetime edhe në shkencat politike, edhe në filozofinë politike dhe gjithandej. Pra, sigurisht të gjithë ne presim që edhe kombi ynë, edhe vendi ynë dhe qytetari shqiptar të ketë akses tek vaksina, ashtu si kurse kanë qytetarët, apo do të kenë qytetarët e vendeve europiane, apo më gjerë, dhe unë jam i bindur që do t'i ketë, jam i bindur dhe vazhdoj të mbetem që një vaksin e kontroluar, e certifikuar, është sigurisht një mjet shumë efikas, dhe unë e kam thënë që në këto kushte jam, si thuash, edhe vetë, ndosë se e kam kaluar Covidin 19 personalisht, jam interesuar sigurisht për ta bërë vaksinën. Thënë këto, kur vjen puna për atë të gjendet cila është, si thuash, origjina e vaksinës, jo vetëm laboratori, por dhe origjina e vendit nga e cila Shqipëria e merë, tu ka të bëj me një problem të besueshmërisë publike. Për arsye sepse dihet që për çdo medikament, për çdo produkt, fakti se nga merret, pastaj që përbën një hall të ndërmjetme, ka të bëjë me besueshmërinë e publikut, ka të bëjë me sigurinë. Unë sigurisht nuk është se them që këto vaksina që kanë ardhur nuk kanë cilësinë e duhur, nuk jam në gjendje as ta konfirmoj edhe as ta mohoj. Por këtu ka një problem që është raporti i shtetit me qytetarin. Do të thënë, çfarë lloj shteti duam ne si qytetar? Një shtet i cili na thotë, "Shiko, ju rini qet, se gjithë gjërat e sigurisë di unë." Pra, ta çresponsabilizoj qytetarin. Ti thot qytetarit që nuk ka nevojë për transparenca maksimale, pse? Sepse unë jam fuqia publike, unë e di përgjegjësinë time dhe këtë përgjegjësi e mbaj unë, që ai vend që mi ka dhënë, i ka marrë nga Pfizer-i, apo kujtun nga Moderna, apo kujtun nga një laborator tjetër, nëse dihet, dhe rruga, kanali i transportimit, apo i transferimit të vaksinave, që sigurisht kanë 6 vaksina një flakon si që janë standardet, këto janë korrekte, janë ruetur në kushtet mira, ka besueshmëri pala ndërmjetëse, e tjerë me radhë. Problemi është këtu që ne, një shtet demokratik është një shtet që nuk funksionon në këtë mënyrë, që ju rini se e di unë, jo, po përpiqet, si që është për çdo mall, malli më banal në treg kërkon një trasabilitet, pra kërkon të dihet jo vetëm origjina e prodhuesit, e vendit, kanalet e distribuimit e tërë me radhë. Pra këtu është fjala që nuk mund t'i thuhet për mendimin tim qytetarit që për këto gjëra e dim ne, ti vetëm nxirr krahun se unë do të shkoj. Profesor, pse autoritetet nuk po bëjnë transparencë dhe sipas jush çfarë fshihet?
Unë nuk jam në gjendje të them se çfarë shfihet, fshihet, as nuk dua të bëj teori konspiracioniste, as të hedh kritika të cilat nuk i kam të faktuara. Unë them këtë, që vurare një koncept të tillë që ju zgjasni kraun, ne e dim se çdo të futet atje. Kjo është e papranueshme dhe nuk është shteti ligjor dhe transparent demokratik. Nga ana tjetër, unë di këtë gjë, që ndofta në politikën e jashtme dhe kur është fjala për një rast urgjent, për të vaksinuar 500 mjek, të cilët mund të jenë të rrezikuar dhe shëndeti tyre apo infermier është për gjithë kombin, unë mund të kuptoj dhe që në një rast urgjence shteti të hyjë në trataktiva konfidenciale me një shtet të tjetër. Dhe për mua unë e di që nëse është një shtet evropian, ai shtet evropian e ka vështirë sot të thotë që po, këto ja kam dhënë unë Shqipërisë, për arsye se Komisioni Evropian, Bashkimi Evropian me Pfizerin për shembull, ka një kontratë jo në rang vendi. Dhe kuotat janë të ndara sipas vendeve. Dhe çdo shtet evropian, po që se është ky rasti, e ka të vështirë të thotë opinionit vetë publik që unë po ja u heq ju këto vaksina dhe po ja çoj një vendi tjetër. Pra, këto mund të ndodhin, mund të jetë një negocim, por kontradikta këtu është që nëse është një negocim për një shtres të caktuar, për një siguri publike që ka të bëjë me shëndetin e njerëzve të cilët janë në vijin e parë të luftës kundër epidemisë, dakord, po nuk ka mundësi që nga njëra anë ta bësh publike, nga njëra anë të thuash që këto do jenë dhe për publikun masiv, dhe pastaj të thuash që shiko, po për publikun masiv, po ne nuk tregojmë se nga erdhën, si u administruan, si kaluan dogana, kush i mori në ngarkim e tërë me radhë. Këtu është kontradikta, dhe për mua ka një problem të dytë që shikon se çfarë ndodh. Të gjitha vonesat që kanë të bëjnë me integrimin evropian të Shqipërisë paguhen në një mënyrë. Ky është rasti për të thënë se ne po të ishim të integruar në Europë, Bashkimi Evropian dhe Komisioni Evropian, siç ka negociuar që deri në fillim të vitit 2022 të marri 600 milion doza për vaksin për qytetarët evropian, do merrte edhe për Shqipërinë. Si këto ne paguajmë, pra integrimi evropian na bën që sa më shumë të vonohet ai, aq më shumë ne paguajmë. Kjo është një çështje që nuk është një çështje as biologjike, as mikrobiologjike, është një çështje politike, sikurse ajo e para e raportit të shtetit me qytetarin. Prandaj unë nuk jam në gjendje të them se çfarë luhet, por di të them këtë gjë që nuk mundet dot që një marrëdhënie konfidenciale me një shtet që mund të ketë dhe një qëndrim miqësor për një mision pozitiv që mund të ishte ruajtja e shëndetit dhe sigurisë e personelit mjekësor, që pasaj është një çështje strategjike, sepse në planin strategjik midis shteteve duhet njohur që diplomacia ka dhe nga këto gjëra, por nuk mundet dot që kjo pasaj të dalë në hapësirën publike, të konsiderohet si një produkt që i dedikohet publikut dhe pastaj të mos bëhet transparenca. Këto hynë në kontradikt dhe nuk mund të trajtohen në këtë mënyrë. Profesor, nga pikpamja e komunikimit me publikun, pasi gjithçka është edhe një operacion komunikimi publik, apo jo? Sa e suksesshëm është një komunikim i tillë me publikun? Kujtoj, ky është një tipar që nuk shfaqet për herë të parë. Në fillimet e kësaj qeverie, kur diskutoi ardhja e armëve kimike, ishte një qëndrim, duhet jemi konfidencial sepse na kanë kërkuar aleatët dhe publiku qëndronte në ankth sepse nuk dinte se çfarë po ndodhte. Ndërkohë, ana tjetër medaljes është që kryeministri, pra është ai njeriu që shkoi, e lypi vaksinën, i arriti me sukses që ta sillte dhe i dedikohet pjesërisht atij. Kjo gjë, sa komunikim i suksesshëm është ky në ndër metodat e komunikimit me publikun? Shiko, unë nuk di, nuk kam bërë matje, unë di këtë gjë që në mendimin tim, jo vetëm thjesht në mendimin tim, por në parimet e ndërtimit të një politike publike, jo thjesht komunikimin, në përgjithësi, në administrimin e shoqërisë dhe problemeve që ajo ka, do të ishte krejtësisht, për mua krejtësisht jo funksionale dhe do të ishte një gjë e papranueshme
në qoftë se tani çështja e vaksinimit të popullsisë bëhet një çështje elektorale dhe elektoraliste dhe hyn në llogaritë elektoraliste. E para njëherë, sepse sipas të dhënave që mund të marrësh kudo në qoftë se kërkon informacione, dihet që vaksinimi i popullsisë europiane do vazhdojë gjatë gjithë vitit 2021. Dhe nuk ka sens që në Shqipëri kjo të bëhet një çështje e fushatave elektorale. Sepse nëse do ishte puna për të bërë vaksinimin 50, 100, 200 mjek, që është një gjë shumë pozitive, nuk ka pse ta bëjnë këta tek një në formën e një spektakli, një show tek stadiumi si të thuash ku bëhen ndeshjet kombëtare në një lloj skenimi, sikur aty do bëhen gjëra masive. Po t'jetë puna për mjek, po t'jetë puna për policë, apo po t'jetë puna edhe për shtresa tjera të shoqërisë, vendet ndryshme kanë krijuar qendra të s'ka nevojë për të bërë spektakël. Kjo për mua është shumë e rëndësishme. Shëndeti publik është një çështje që ka përzen shumë fushatat elektorale. Nga kjo pikpamje, mua më duket se ka një element show i cili nuk ka nevojë, nuk ka nevojë dhe i bën dëm edhe vetë partive që e ndërmarrin këtë apo organizatave, sepse thash dhe njëherë, Europa sot ka kontraktuar me Pfizerin deri mori 300 milion doza, flakone, ka ditë të fundit ka arritur të kontraktojë edhe 300 milion të tjera, që do të thotë për një popullsi 450 milionëshe që duhen dy flakone bëhen 900 milion, do të thotë që me gjithë se do hynë dhe laboratore të tjerë dhe po hynë, kjo gjë do të marrë gjithë vitin duket gradualisht. Pra në Shqipëri nuk zgjidhet me njëherë kjo punë. Nuk është se një parti apo një parti tjetër thotë që në 25 prill unë i bëra, ti si bëra dhe mbaroi kjo punë. Aq më shumë që është e dëmshme, sepse çon në politika show, spektakli që janë krejtësisht kundërproduktive në opinionin publik, i cili gjë e parë që nuk do njeriu është që me shëndetin e tij nuk do një të bëhet politik, dy të bëhet spektakël, tre të bëhet fushatë elektorale dhe të duket sikur përdoret apo është në një shkallë budalliku sa që mund ta manipulosh me këtë që i mora vaksinat. Mua më duket që rruga e vaksinimit tona, dhe unë besoj që dhe qeveria e di këtë, nuk është kjo që vajta këtu mora 900, pastaj në një rrugë tjetër gjeta 800 të tjera, pastaj një shtet tjetër më dha dhe 200. Jo, unë mendoj që rruga e mirë pozitive është një respektimi masave anti-Covid, dy të gjitha depistimet e tëra elementët që duhen, dhe treta një presion i mirë, lobbying i mirë tek Komisioni Europian edhe tek ato institucione ndërkombëtare të cilat merren me këtë në rrugë legale, që të planifikohet edhe popullsia shqiptare apo popullsia në vendet e Ballkanit, që qeveritë ballkanike mund të bëjnë një lobi të përbashkët, sepse në fund të fundit asnjë europian brenda Bashkimit Evropian nuk mund të jetë i sigurt nëse shqiptarët, serbët, malazezët e tjerë me radhë nuk janë vaksinuar dhe janë smur. Profesor, edhe pak minuta na mbeten, do doja ty pyetje lidhur me studimin më të fundit të Akademisë Shkencave, ku thuhet se